Dhe do të lidhemi një herë me analistin nga Prishtina, me Lazim Koci, për të diskutuar këto zhvillime sot dhe mesazhet e zyrtarit të lartë amerikan. Zoti Koci, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Po, faleminderit shumë. Zoti Melazim, duke që mesazhet e zyrtarit të lartë amerikan kanë ardhur në një trajektore ngjitse, duke u bërë gjithmonë e më të ashpra. Mesazhi i fundit, ndërkohë që ai është në takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, është në fakt që qeveria e Kosovës do të mbahet përgjegjëse për vështirësitë me cilat përballet komuniteti serb në Kosovë. Sa e rëndë është kjo që një shtet si Kosova e dal nga një dhunë dhe gjenocid që solli në një ndërhyrje aq të madhe ndërkombëtare nga toka, nga ajri, në gjithçka dhe që çoi në fakt deri në pavarësi. Sa e rëndë është që të jetë sot në një ditë si kjo, kur qeveria e Kosovës mund të mbahet përgjegjëse për jo trajtimin e duhur të pakicës serbe aty. Shumë e rëndë, shumë e rëndë. Zoti Escobar, këtë deklaratë që ju e cituat, e bëri në kontekstin e problemeve që kanë dalur nga vendimi për dinarin, do thotë për zënësimin e dinarit me euro. Dhe është evidente që atje, në veri sidomos, është duke u ngritur temperatura në kuptimin e krijimit të një krize, kisha për të thënë artificiale humanitare, sepse nuk mendoj si ka krizë vërtet. Ata tani e shfrytëzojnë një gabim të lëheqjes së Kosovës, e cila pavarësisht që vendimi për dinarin u konsiderua legjitim nga ana Washingtonit, megjithatë vazhdojnë të insistojnë për afate që nuk janë të pranueshme për palën tjetër. Po do thotë në këtë rast Washingtoni kërkon një afat cili nuk e kanë specifikuar. Unë mendoj se qeveria Kosovës pas çastit, pas momentit kur Washingtoni tha se vendimi është legjitim, është dashur ta zgjidhin këtë çështje në formën siç e tha presidentja. Ajo pa deklaruar një dy javë më parë që kjo çështje po ekzistoi, vullneti politik zgjidhet brenda disa orëve dhe unë vërtet ashtu mendoj si ajo, sepse thjesht është dashur të pyeten aleatët në këtë rast Shtetet e Bashkuara, cili është ai afat? Janë 3, 4, 5, apo 6 muaj, apo 7 muaj. Kjo më duket çështje krejt teknike, krejt e paraqësishme, por këmbgulësia rreth kësaj çështje tani ka dhënë palës serbe rastin, ta zëm post deklaratës së zotit Escobar, që tha se popullata serbe po vuan për shkak të pasojave të vendimit të dinarit, ka rëfime, sot në shtypin serb, ka rëfime të serbe, deklarime do të thotë që nuk kanë marrë pensionet, që kanë probleme me tërheqjen e pagave të tyre. Mendoj që është një krizë artificiale që rëndon Kosovën pa asnjë nevojë, pa kurfar dobije. Kosova asgjë nuk fiton nga kjo. Nëse kjo çështje do të shtyhej për aq sa do të kërkonin Shtetet e Bashkuara, nuk e di se çfarë do humbte Kosova. Ata e pranuan vendimin si legjitim. Dhe prandaj është e çuditshme dhe është thjesht e pakuptueshme. E druaj, por qëndrimi ky është, zoti Melazim. Ky është qëndrimi dhe është në fakt shumë i qartë. Absolutisht, nuk e kontestoj këtë, do të thotë qëndrimi është ky, ka ai e tha shumë qartë që qeveria e Kosovës mbajnë përgjegjësi për mirëqenien e popullatës serbe. Unë nuk e kam qartë pse nga një çështje thjesht teknike, unë e konsideroj çështje teknike. Pas dërsimit të Washingtonit se vendimi është legjitim, çështja e afateve dhe koordinimit të çështjes teknike. E kuptoj, zoti Melazim, ndjehet se po ju ndërpres. Mund të ishte ndoshta, domethënë po ndjek logjikën tuaj, mund të ishte ndoshta një çështje teknike, nëse kjo do të kishte ndodhur një krizë vetëm për dinarin. Fakti është që aktualisht që nga koha që qeveria Kurti vjen në pushtet, janë 8 kriza të tilla. 8 në anglisht. Pra, nuk ajo që thot administrata amerikane, përshtypja ime të paktën është nuk ka të bëjë thjesht me dinarin, por është për një politik qeverisëse që shkon nga kriza në krizë. Dhe të 8 krizat kanë të bëjnë me serbët e Kosovës, apo jo? Gjithsesi, unë e apostrofova çështjen e dinarit, sepse këtë e tha edhe zoti Escobar sot.
tha se populata serbe po vuan për shkak të çështjes së dinarit. Ai mënyrë taksative këtë tha në Gorazhdes për Radio Gorazhdesin. Ndërkat që por bindja ime është që ky është duke u shfryzuar si pretekst për të rëndu mbi Kosovën. Serbia është duke e shfryzuar këtë. Pse Kosova, pse udhëheqja e Kosovës nuk din. Dhe të gjendet në këtë situatë. Ta zgjidh këtë situatë brenda pak orëve, siç e tha presidentja Osmani, kjo është pastaj çështje tjetër, do thotë. Në këtë kontekst duhet vështruar edhe deklaratën e djeshme të zotit Escobar. Ai në takim me presidentën tha se zonin Osmani e konsideroi garant të marrëdhënieve ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Do thotë ishte një flakaresh për kryeministrin Kurtin dhe besoi për shkak të këtyre veprimeve në kontinuitet në 18 muajt e fundit. Por që kësaj radhe kam ndrojen që mund të kulminojnë me një krizë humanitare në veri, krizë që mund prapë insistojnë në atë që do të jetë krizë artificiale humanitare, por që serbet dëshrojnë ta shfrytëzojnë për ndërhyrje qoftë politike, qoftë ushtarake. Udhëheqja e Kosovës nuk ka ndjeshmëri të mjaftueshme që ta preventojë një gjë të tillë, me atë që thash pak më parë, me një vendim shumë të shpejt teknik që atyre të ipet kohë mjaftueshme që të bëhet zëvendësimi i euros me dinar, që transakcionet bëhen nga dinarët në euro. E kuptoj. Zotë Mirazim, po bëj, le themi, avokatin e djallit dhe po ju pyes kështu. Nëse do të ishit në një studio tjetër, në cilën do të fitej një gjuhë tjetër, dhe e pyetja që do ju bëhej do ishte, çfarë ka bërë qeveria e Kosovës për pakicën serbe në Kosovë? Si ju është afruar apo qasur kësaj pakice? A ka linja të hapura komunikimi me popullsinë serbe? Nuk po flasim për leadershipin, nuk po flas as për Adojçiçin, as për Rakiçin, po them për serbët e thjeshtë që jetojnë qoftë në veri, po qoftë edhe në pjesë të tjera të Kosovës, në Gorazhdec për shembull. Si do të ishin këto gjëra? Shqoni, do të jem maksimalisht objektiv. Eksakt, atë të provojmë të bëjmë. Sepse në këto situata është shumë e rëndësishme të jesh objektiv. Eksakt, janë dy aspekte. Aspekti normativ, mbështetur në aspektin normativ, nuk ka pakicë në botë që është më favorizuar se pakica serbe. Okay. E thash në aspektin normativ. Pastaj, por ky aspekt normativ nuk shpërfaqet në teren për dy arsye. Një, për shkak të instrumentalizimit të tyre që bëhet nga Beogradi, dhe dyta nga një herë për shkak të mungesës të ndjeshmërisë së udhëheqjes së Kosovës për nevojat e tyre. Pra, është kompleksi i aspekteve që e bëjnë që ajo pozitë e tyre normative shumë e avancuar të mos reflektohet në teren, apo jo? Të mos jetë në përputhje me situatën e tyre në teren. Pra, është çështje pak më komplekse dhe nuk mund të redukohet vetëm në një segment. Është fakt që ata instrumentalizohen nga Serbia, dhe është fakt që ndoshta edhe, jo ndoshta, po pas një dilemë, që edhe udhëheqja e Kosovës është dashur të ketë komunikim më të madh me ta, në teren, t'i afroj më shumë, t'u afroj programe ekonomike, zhvillimore, dhe jo vetëm oratoritë të zbrazët. Ndonë se kove të fundit ka pasur disa përpjekje, ta zëmë Rashiç, ju e dini, ajo është një nga ministrat në qeveri, ka edhe tjerë, ose ta zëmë një serbe ndërmarse, para pak dite ju dogjë lokali biznesi, doli deklaroj e di që këtë e kanë bërë brigadat e veriut, thotë parë e serbet, por nuk u friksojmë atyre. Prandaj kam të vështirë që këtë qështje ta kanalizoj vetëm një drejtim. Ka disa segmente, është qështje shumë komplekse, cilës udhëheqja e Kosovës duhet i kushtoj rëndësi. E kuptoj. Kjo është më... E kuptoj. Dhe tjetë e sinqerë. Po. Tjetë e sinqerë, ti trajtoj, ata janë banorë të Kosovës. Pavarësisht përkatësisë të tyre nacionale, ata janë banorë të Kosovës në barabart me çdo shqiptar tjetër në Kosovë. Këtë qasje ta ketë të sinqerë, sepse është edhe në favor në Kosovës, që ata trajtojnë barabart. E kuptoj. Pikërisht, le të qëndrojmë pak te kjo. Kishim një marrëveshje të cilën edhe sot Escobar e ka quajtur historike, e cila u arrit në Ohër, me shumë vështirësi, me orë të tëra, presion mbi të dyja palët, dhe në fund, okej, u ra dakord.
është bërë e qartë që si e nënshkruar, si e pa nënshkruar, është një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme e garantuar nga Bashkimi Evropian. Tani, jemi në pikën kur Gabriel Escobar thotë që shumë çështje përfshihen dhe ato të dinarit mund të zgjidheshin pa, krijuar probleme të tilla si ai që kemi sot në Suazat apo në, kompleksitetin e gjithë kësaj marrëveshje. Pse nuk bëhet kjo? Që do të thotë, pse nuk po krijohet asociacioni dhe në bazë të asociacionit dhe duke përdorur asociacionin, ju e dini më mirë se sa unë që do të ishte zgjidhur edhe çështja e dinarit, sepse Zoti Kurti ka rënë dakord me marrëveshjen e Ohrit që Serbia do të mbështesë financiarisht serbët e Kosovës. Ka rënë vetë dakord, nuk e ka detyruar njeri, apo jo? Marrëveshjen franco-gjermane në bindjen time nuk e duan as Serbia as Kosova. Pavarësisht deklarimeve të tyre, pavarësisht veprimeve që i bëjnë në takimet në Bruksel ose Gjetiu, nuk e duan as njëra as tjetra. Serbia ka bërë të qartë këtë në Kunohër, e ka refuzuar në shkrim, pas e ka dërzuar letër në Bruksel me 15 vetor që e refuzon, nuk e konsideron. Po e ka tërhequr, por e ka tërhequr atë letër. E kanë tërhequr pjesërisht, jo komplet. Ajo letër që ndërron atje disa dispozita janë tërhequr. Por nuk është tërhequr refuzimi i pranimit njohjes së integritetit territorial të Kosovës. Nga ana tjetër, edhe qeveria e Kosovës nuk është e sinqertë sa i përket kësaj marrëveshje, sepse insiston në nënshkrim duke ditur që pala tjetër nuk do ta nënshkruaj. Do thotë e bën këtë kërkesë jo pse sinqerisht mendon se kështu shkohet përpara, por sepse e din që Vučić këtë nuk do ta bëj dhe unë edhe këtë e bën për shkak të asociacionit. Do thotë kërkohet një nënshkrim i parës tjetër, për cilën dihet që nuk do ta jap, mënyrë që çështja të bllokohet te nënshkrimi dhe të shmanget zbatimi i asociacionit. Dhe unë mendoj se këtu është problemi esencial dhe marrë në tërsi, unë mendoj se asë njëra nga palet nuk e do këtë marrëveshje. Këtë marrëveshje nuk e duan asë Vučići dhe asë kryeministri Kurti. Dhe prandaj kemi zhragitje dhe unë nuk shoh mundësi që kjo çështje të çohet përpara, do të vazhdohet me këtu me çështje me aspekte teknike, do të thotë, ose të mbrojtjes së status quo-s, por jo të çuarjes përpara të marrëveshjes. Ndonse më duhet të them unë në bindjen time marrëveshja franco-gjermane ka qenë e favorshme për Kosovën, sepse ajo ndonse nuk e ka njohjen de jure, ka njohjen de facto. Ka njohjen de facto. Ka njohjen de facto. Në njohen de facto e ka, dhe ka diçka më tepër, ka synimi i fundit në bindje time ka qenë antarësimi Kosovës në NATO, por kjo kam përshtypjen nuk është kuptuar. Exact. Sa duhet, exact. Nuk është kuptuar dhe kjo është për të qardhje. Exact. Zoti Melazim, ka pasur nga gjithë deklaratat që pam nga liderët opozitar, nga të tre, mbrëm dhe sot, ajo që më bëri më shumë përshtypje dhe që kam përshtypjen unë, që ishte ndoshta më sinqert dhe u fol më shumë, se çfarë është kërkuar në takimin me Gabriel Escobar, ishte ajo e Elumir Abdiçikut, kreu të LDK-s. Do doja që t'i dëgjojmë në pak sekonda ato që ka thënë Abdiçiku dhe ta diskutojmë bashkë me fokus në nivelin më të ulët që kanë arritur tashmë marrëdhëniet midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Ishte një takim informues mbi relacionet bilaterale mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe për ta thënë më thjesht, në atë që na u tha, qartë dhe zëshëm nuk kanë qenë asnjëherë në nivel më të ulët se sa që janë sot. Mungesa e bashkëlindimit të ngushtë me aleatët tonë kryesor me Shtetet e Bashkuara të Amerikës sjell pasoja për integrimin euroatlantik të Kosovës. Dhe kjo gjendje është shqetësuese për gjithë ne natyrisht. Tani Zoti Kurti përfaqëson qeverinë e Republikës së Kosovës dhe këto pasoja patjetër se barten edhe në fatin e Republikës së Kosovës. Por është obligim i gjithë nesh që të ruajmë dhe kultivojmë këto relacione sepse janë të domosdoshme, janë të pazavendësueshme dhe në momente të krizave të tanishme dhe të ardhme janë eksistenciale për fatin e Republikës së Kosovës dhe për vetë sovranitetin tonë. Prandaj nuk kemi nevojë për përplasje të tilla, kemi nevojë për maturi, kemi nevojë që orientimin tonë euroatlantik ta mos ta vëmë në tavolinë të betejave të përditshme politike për po jena momental, por të mendojmë pak më gjatë dhe më kombëtarisht për Republikën e Kosovës. Atëherë, zoti Melazim, është e qartë, po e ri citoj ose po e ri them edhe një herë.
Ajo që thot Abdi Gjiku është na shtën qartë dhe zëshëm që raportet e Kosovës me shtetet e bashkuara ose të shteteve të bashkuara me Kosovën nuk kanë qënë asnjëherë në nivel më të ulët se sa tani. Sa alarmuese është kjo? Abdi Gjiku, kjo ishte evidente, do thot, nëse keni për cilë fjallën konferencën për shtypë të Zotit Escobar në Bruxelles, ajtë këtë e tha do të që nivelli i raporteve ndërmjet shteteve të bashkuara dhe Kosovës është në pikë në kuotat më të ulta. Do të thotë Abdi Gjiku përsëriti një gjë që më parë than, vetëm se në forma të ndryshme Jim O'Brien, Escobar dhe zyrtarë tjerë amerikan. Kjo mendoj se është pasoja më e rëndë e gjithë këtyre zhvillimeve në këtë 15 muaj. Kosova nuk mund, jo vetëm të ecë përpara në integrimet euroatlantike, as të ekzistoj pa bashkëpunimin e ngushtë, sidomos me shtetet e bashkuara. Unë uroj që takimi sotëm i Zotit Kurth me Zotin Escobar të jetë rasti fundit, këmbana fundit, që ai të këndellet dhe të kthehet komunikimit normal me shtetet e bashkuara, sepse në të kundërtën Kosova do të gjendet në situatë shumë të pakëndshme, dhe me rreziqe të mëdha, me rreziqe të mëdha në kuptimin që nëse marrveshja franko-gjermane, nismat tjera, tregohen të pasuksesshme, druajse në tavolinë në Trojezë do të mund të dalin opsione tjera që kanë qenë aktuale më herët, siç është ndarja e Kosovës. Kjo do të ishte tragjedi për Kosovën. Por politikat jo të mençura mund të dërgojnë në atë drejtim. Dhe po them kjo do të ishte më shumë se tragjedi Kosovën. E kuptoj, mendoni që është ende në tavolinë opsioni ndarjes? Opsioni ndarjes ka qenë gjithkohën, deri në vitin 2018-2019 ka qenë në tavolinë, nga viti 2019 është në tavolinë, por ai gjithkohën është aty. Dua t'ju përkujtojni që në librin e Zotit Clark, Wesley Clark për luftën e Kosovë, ka një pasus ku thotë që pasyrje se trupave të NATO-s në Kosovë është bërë betejë madhe që Veriu të mos i jepet Rusisë. Rusia ka kërkuar sektorin e Veriut, do të thotë se Veriu ta marrë si sektor i pestë Rusia. Zyrtarë amerikanë siç është Clark dhe të tjerë kanë bërë luftë që ajo mos e marr, sepse ajo praktikisht ishte ndarje e Kosovës. Dhe kanë arritur deri te një kompromis që ai sektor t'i takoj Francës, do të thotë si kompromis i takoj Francis pak më afërt me Serbinë. Pra, ai opsion ka qenë i hapur nga viti 99, nga qershori i vitit 99, dhe ai opsion nuk është hequr asnjëherë. Ai opsion mund të hiqet me politikat të mençura të Kosovës, me politikat që integrojnë komunitetin serb brenda dhe me politikat që mbajnë marrëdhënie të afërta dhe të ngushta, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të kundërtën, ajo opsion do të bëhet së në tavolinë. Ne kuptoj. Zoti Melazim, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë vërtet. Faleminderit.